Unë kam përmbushur tashmë ato projekte dhe zotimet e fushatës, në fakt shumë për tyre i kam dekaluar, fjala po bie të marrë në fushën e arsimit. Unë kam dhënë si premtim dy shkolla, nësa tashmë i kam njësë 5 shkolla të tila, shumë shpejt, në këtë javë besoj, me akordancë kohore edhe të ministrit Likaj, do filloj me dhe një shkolla, cila do jetë shkolla model në komunën e Ferizet, dhe do tjetë shkolla më e mija në gjithë teritorin e komunës e Ferizet. Pra, në gjithë fush, kam kapëcim të premtimeve dhe zotimeve, dhe tashmë këto janë në harmonime, atë që tashmë është model transformimi. Por e që duat veçaj, edhe në aspektin e shkolla, pasi që përflasë për arsimin, të gjitha edhe shkollat e ekzistuese në komunën e Ferizet janë preku nga qeverisja ime dhe tashme janë transformua, sepse një ndër pikat e mija të platformës qeverisë ka qenë se si të sigurohet më shumë higjien dhe pasërti në shkollat. Dhe tashme shumica e shkollave janë ndryshe dhe kjo fletë më smiri për përkushtimin tonë që kemi pasë gjatë këtyre viteve të qeverisës. Kryetar, këtë shkurt për fund, a do të kemi edhe një mandat, do të kemi edhe një mandat në krye të Ferizojit, a do të kandidosh prapë për kryetar të Ferizojit? Mandatin e përcaktojnë qytetarët, po unë sigurisht se do të kandidoj edhe një mandat për kryetarët e komunës së Ferizit, ju mbetet qytetarëve që të vlerësojnë punën, po mbi gjitha të vlerësojnë atë që ne ende kemi për të bërë, sepse tash ne tashmë kemi një vizion të qartë, kemi projekte të qarta, jo vetëm brenda këtij mandati, po edhe në një mandat tjetër se çfarë duhet të bëjmë për Ferizin dhe ka do të dërgojmë Ferizin. Ferizin e kemi shëndruar dhe do të vazhdojmë ta lartësojmë edhe më shumë në një qendër të vërtetë në hapësirën gjithë shqiptare.